Mirdita, kjo është ora matematikës për vitin e 2 gjimnaz dhe ne sot do të vazhdojmë me fuqit. Në orën e kaluar kemi mësuar vetit e fuqive dhe zbatimin e tyre në detyre të thjeshta, pra kemi punuar fuqit me eksponent numër negativ. Sot do të ushtrojmë disa detyra me fuqizim dhe do t'i dajmë ato në disa tipe në mënyrë që ju ta keni ma lehti kuptoni. Atëherë, detyra parë është një detyrë numerike me fuqi dhe thotë të njësohet vlera shprehjes. Detyra thot, minus 2 në fuqin minus 1, plus minus 5 në 0, minus minus 4, her minus 5 në të tretën, plus 2 her minus 1 e 4, krej në fuqin minus 4. Kjo shprehje, në fillim pra duket e komplikuar, por një nga një kur të lirohemi nga fuqit, do të shohim se është e thjeshtë. Atëherë, tu kemi fuqin minus 1. Në orën e kaluar kemi thënë se kur kemi një thys dhe kemi eksponent negativ, bajmë vlerën reciproke. Numrin e plotë e shkruajmë si 2 thy për 1 dhe këtu kemi minus 1 e 2 dhe kjo shëndrot në fuqin 1. Që ta shkru. Plus, cili do numër i fuqizuar me 0 është gjithmonë i barabart me 1. Këtu kemi shumëzimin, dhe po ashtu kemi shenjë mbas qemjen. I shumëzom, kemi 4 herë dhe këtu kemi minus 5 në fuqin e 3. Minusi, përshkak se është eksponenti numër tek, do të përshkruhet, kurse 5 në fuqin e 3 është 125. Plus 2 herë. Po ashtu kemi eksponenti negativ, lirohemi nga aj, pra minus 4 thy për 1 në fuqin e 4. Në veprimin ashëm, do të lirohemi nga fuqit dhe do të shumëzojmë ku mund të krymë këtë veprim. Këtu kemi minus 1 e 2, plus kemi 1 dhe kemi shumëzimin. Plus e minus janë minus, 4 herë 125 janë 500. Atëherë kemi plus 2 herë. Përshka këtë minusit dhe këtu 4 eksponenti, kjo eliminohet, kurse 4 shi në fuqin e 4 është 256, pra herë 256. Atëherë, vazhdo ma gjatë, minus 1 e 2 plus 1, kemi minus 500 dhe plus 2 herë 256 është e barabart me 512. Dhe i krymë të veprimet. E kemi ma thjesht këto dy të parët, dhe ti përshkrujmë. Minus 1 e 2 plus 1, këtu kemi plus, minus 500 plus 512 janë plus 12, dhe fitojmë. Minus 1 e 2 plus 13. Gjejsisht, nëse e regulon këtë prehje, kur nga 13 e zbresim një gjys, kemi 12 plotat e 1 e 2, ose thjesht mund të punoni me shumë fesh. Vërdo me gjatë, shembullin e dytë, kjo është tani një shembull tjetër. Në fakt, tani nuk kemi shprehje numerike, por kemi të bëjmë me thysat algebrike. Teksti detyrës thotë të thjeshtohet shprehja. Dhe kemi thysën 5x në fuqin e minus 5, thy për 2y në fuqin e minus 2, kret në fuqin e minus 2, her, edhe një thys tjetër, kret në fuqin minus 3, dhe pjestu me shprehje 10x në 4, y në minus 3. Pra kemi një thys algebrik, një shprehje në të cilët kemi thys algebrike, dhe çka shohim se në mes këtyre thysave kemi shprehjen shumëzim dhe pjestim. Dhe në mesin e vit thysave, pra e numrave dhe ndryshoreve, në asnjë vend nuk kemi plus ose minus. Të do thot kja, kjo do thot se kemi liri që ne t'i grupuam numrat edhe ndryshoret si e kemi më leqë të punon. Atëherë, së pare do të lirohemi nga eksponenti negativ dhe krymë vlerën reciproke. Pra, 2y minus 2 thy për 5x në minus 5 krejt në fuqin e 2. Njëjtë gjabë bëjmë edhe në thysin e 2, pra 5x në minus 1 thy për y në minus 1 krejt në fuqin e 3. Këtu kemi pjestim, që të mund të bëjmë grupimin, ju dini që pjestimin duhet të shëndrojmë në shumëzim, duke bërë vlerën reciproke të thysës me radhë. Pra kemi 1 thy për 10x në 4 y në minus 3. Veprimi jashëm është të bëjmë ngritje në fuqi. Dhe në bazë vetive që kemi mësuar në orën e kaluar, e dim që do të fuqizojmë në veçanti secilin faktor të thysës. Pra, 2 në 4 orë, her y, dhe do të bëjmë një her, minus 2 në të dytën, pra e dini që i shumëzom, janë minus 4. 5 në 4 orë, dhe x në minus 5 dhe krejt në të dytën është x në fuqin, minus 5 her 2, pra minus 10. Vazhdo ma gjatë, edhe këtu kemi fuqizim, pra do të bëjmë 5 në të tretën, her x në fuqin, minus 1 her 3 janë minus 3, dhe y, minus 1 her 3 janë minus 3. Kurse thysën e 3 do të përshkruajmë.
Pasi që jemi liruar nga fuqit dhe poshtu pjestimin e kemi shëndruar në shumëzim, ne tani bëm grupimin e elementeve të njëjtë. Pra që kemi? Kemi vlerat numrat, mund të grupojmë ndryshoren x, pra dhe mund të grupojmë të gjitha të fuqit e cilat janë me bas y. Sa i përket numrave, në numrus kemi 2 në të 4, 2 në të 2, që është 4, atëherë 5 në të 3, është 125, 5 në 4, 25, dhe e kemi këtu 10. Me këtë i kemi grupuar të gjithë numrat të cilat figurojnë në thysa. Pra, përse së njëherë, ne këtë guxojmë të bëjmë, vetëm për arsye që kemi shumëzim në mesin e thysave dhe vetë faktorëve. Në vijën e dytë të thysës, do të grupojmë ato fuqit e cilat kanë në vedi bazën x. Pra, në numrus kemi x në të tretën. Kurse në emrus kemi x në të minus tretën dhe kemi x në të dytën. Me këtë kemi grupuar çdo gjë që është me x në detyrë. Vazhdojmë, thysa e tretë është për y-at. Atëherë, në numrus kemi minus në të katërtën, kurse në emrus kemi y në minus tretën dhe edhe një y në minus tretën. Tani, na mbesin vetëm të punojmë me fuqi me bazat të njajta, gjë që i kemi mësuar. Pra, nëse e thjeshtojmë këtë shprehje, tu kemi 1, tu kemi 5, këto dyat nëse i thjeshtojmë, po ose 5-ën me 10, mundën e për shembull, to kena 1, tu kena 2, përsëri këto edhe 1, edhe 2, kur e rregulloni, do të fitojmë 2. Tani vazhdojmë të rregullojmë x-at, kemi x në të tretën, kurse, pra, x në minus tretën, e këtu kemi x në fuqin minus 10 plus 2, pra kemi shumëzim që do të thotë që është x në fuqin minus 8. Tani vazhdojmë të regulojmë epsilonat, e përshkruajmë epsilon në fuqin e minus 4, kurse në emrus kemi mbledhjen e eksponentave, pra bazën e përshkruajmë dhe kemi minus 6. Okay, nëse këtë regulojmë, do të fitojmë. Pra, dyshin e përshkruajmë, kemi pjestimin e bazave me fuqit të njajta, pra x në fuqin minus 3 minus minus 8, dhe kemi y në fuqin minus 4 minus minus 6. Pra kemi 2, x në fuqin minus 3 plus 8 janë 5, dhe y në fuqin minus 4 plus 6 janë 2. Në basi që kemi punuar detyrën me fuqi, pra gjithësisht me thysa algebrike, ku kemi pasur shumëzim dhe pjestim në mes të thysave, tani do të punojmë edhe një shembol. Në fakt, kjo është pak më i komplikuar, bëhet fjalë për thysat algebrike të cilat, në mes vedi kanë edhe plus e minus. Këtu duhet të dini mirë për shembull veprimet për gjetjen e shumë fishit të thysave algebrike, pastaj formulat për zbërthim në faktor linear. Atëherë, shembulli i tretë thotë të thjeshtohet shprehja. Shprehja ishtë kjo, a në fuqin minus 2 plus b në fuqin minus 2, a në fuqin minus 1 plus b në fuqin minus 1, her, a në katëror plus b në katëror, thy për a, b, krejt në fuqin minus 1. Pra shohim, kemi dy thysa algebrike, i kemi të kombinuar me eksponent numër negativ, dhe duhet së pari në këtë detyrë të lirohemi nga negativiteti eksponentit. Pra kemi një thy për në bas të vetive të fuqive me numër negativ, pra kemi një thypër a në katëror, plus një thypër b në katëror, këtu kemi një thypër a, plus një thypër b. Pra se cilin nga këto fuqit me eksponent numër negativ, i kemi shëndruar në thysa me eksponent pozitiv, me fuqi pozitive. Atëherë, tu kemi një thys, por eksponentat janë pozitiv, e kemi të regusin këtu eksponentin minus 1. Për të regulluar, bëjmë vlerën reciproke dhe fitom a, b, pra, a në katëror plus b në katëror, krejt fuqin minus 1, që nuk do të shkrum, sepse e dim që është njajta shprehje. Në këtë thys të dy fisht, pra kemi mbledhjen e dy thysave dhe për sërit njajtën veprim. Do të thot që do të bëjmë shumë fishin, pra shumë fishi për të dy thysat në numrus është a katëror, b katëror. Atëherë, a në katëror me a në katëror thjeshtohet, b katëror her një, këtu kemi b në katëror. Plus, b katëror plus me b katëror thjeshtohet, njërë a kemi a në katëror. Të njajtë në gjërë, bëm edhe në embrusin e thysës. Shumë fishi për a b është a her b, a ja me a thjeshtohet dhe metën b. Plus, për sëri kemi b ja me b thjeshtohet dhe metën a. Thysën e dytë, do të përshkrum. Këtu kemi një thys të dyfisht, nga jo dhe të lirohemi duke shumëzuar kufizat e jashtme dhe kufizat e mbrenshme. Pra fiton, a, b, her,
me qenë se kemi bën katror plus an katror dhe vlen vetia komutative, unë do t'i shkruj, pra do t'i ndroj vjenet, an katror plus bën katror. Pra për mbledhje, kujtoj të bëj veprimin komutativ. Këtu përsëri shumëzon kufizat e mbrenshme, an katror, bën katror, që shumëzon A plus B. Tani e përshkruajmë thysën e dytë, here, A, B, thypër, an katror plus bën katror. Tani do të thjeshtojmë në mënyrë kryzore, shohim shprehjen e njëjtë dhe i thjeshtojmë, pra kemi 1, 1. Pastaj kemi, këtu kemi an dhe këtu kemi katrorin, 2. Edhe këtu bën e thjeshtojmë me katror, dhe përsëri ka mbetur AB, mund të thjeshtohet me AB. Dhe nga krejt kjo shprehje, shohim se na ka mbetur në numrus 1, krejt janë thjeshtu, kurse në emrusin kemi A plus B. Pra shihni që detyrat me fuqi dhe fuqizim kemi mujtë i ndajmë në disa tipe. Tipi i pari detyrave kanë qenë detyrat numerike, të dytat janë thysat algebrike, po hajtë të themi tipi më i lehtë, kurse në tipin e tretë janë thysat algebrike më të komplikuara. Ju për ushtrim mund të merrni detyrat në faqen e librit 13 dhe 14 dhe të ushtroni, sepse këto detyra vërtet nevojiten të ushtrohen. Faleminderit për vëmendjen, miru pafshim.